Është shumë vonë që shqiptarët vazhdojnë të eksperimentojnë duke mbështetur doktorin, por duhet të prodhojnë leadership të ri. Do ishte shumë bukur, Prençi. Të lutem. Është një këngë, siç e tha Prençi, që thotë, a shumë vonë, ti s'e di për ty u bë shumë vonë. Ta dëgjoj si refren. E ka një kosovar këtë këngë që e këndon. Është dhe në dialekt, e afërt, dhe mbase Migjeni nuk e dëgjojnë. Po le të dëgjojnë repistat. Unë them që të vazhdojmë të kemi respekt për doktorin, por mos të harxhojmë më energji për ta mbështetur doktorin. Patjetër, mo burri dheut. Për çdo burrë me thinja duhet të kesh respekt. Po, Jo po, respekt. Mos konsumojmë energji për ta mbështetur, sepse bëjmë eksperimente të dështuara Është në Bibël në ajo që dëm të quhet popullit shqiptar. Është në Bibël ajo që quhet The Silence of the Lambs. Do të thënë, heshtja e deleve. Tani kur dashi merr vrull se u çmend dhe fillon dhe hidhet në humner, e ndjek pas gjithë kopeja dhe hidhet në humner, dhe sa do të vrapoj bariu, nuk e shpëton dot tufën.